Po ti arrestuar. Për çfarë më arrestu me? Ke thyer ligjet e bukurisë njerëzore. Qa do bëjmë sot? Sot do kemi një prang me pranga. Do ju shkojmë njerëzve me pranga, me kapuq dhe do t'ju themi aman, na ndihmo, na ndihmo. Ndihmoni, dua të lirohem, policia po më ndjek. Dhe ta shohim se si do reagojnë njerëzit. Ju lutem, më ndihmoni pak si kam iku policisë, më hiqni këto prangat. Ju lutem. Ju lutem, më hiqni pak këto prangat se është ndjek, është makina e policisë më ndjek. Është më përndjek policia, është makina e policisë më përndjek edhe duhet me lik. Pse? Po të me ligje. Po më hiq të lutem. Faleminderit. Po që shë po po Faleminderit shumë. Okej. O dashi të lutem, më ndihmo ti hiq këto prangat se më ka kap policia. Lutem se më ka kap policia, të lutem se të përndjek, është makina e policisë. Po më si, sa shmi ki. Po he, hiq mi të lutem, me prit, me prit këtë, me prit. Të lutem, ma për të lutem. Se është më përndjek policia dhe jam në hall. Jam të dashur arratis. Is. Ku të sa djali ata? Ku? Ku është ai djali? Po jo se të lutem se vonojnë se është më përndjek, ma ka gjetë lokacionin. Të lutem, të lutem të ndihmo. Ma ish për me këtë. Të lutem. Kam shumë se kam ka përndjek, kam ik. Nga i policisë. A mund është me ndihmu të mi hiq prangat se kam hall. Nga se s'kam çelsa. Po ke që sa hiqe me këtë që po e pret atë. Jo me këta. Të lutem. Jo se i shkatroj. Ua, policia, do fshihem të biznesi jot. Po po ne po, s'kam policia. Përshëndetje, si je? Më ka ka policia, të lutem, a mundesh me ma hek me një bërzalic? Të lutem. Se është më përndjek, është, shife ku është makina, është të ardhë me marrë. A mund të fshihim këto prate ti? Ki vetëm ja por në shëndat. Qysh? Si e kalon? Hajde me mu, të lutem, të lutem. Nuk po gjej Hajde, atë. hajde më trego. Po ku është, lutem? Po cila është? Hajde më trego. Po si të më tregu? Ku është? Aty? Të lutem i heq. Të lutem se është të më përndjek policia. Është... A? Si nuk merresh me mu? Po pse nuk mundesh? Jo policia. Të lutem, është më përndjek, është atje. Ku është? Të lutem, mi heq, mi heq, të lutem, ha? Po se ka, është më përndjek policia, nuk ke mëshirë për mu? Më kanë dënu pra drejtësisht. Me zar ju kam arratis. Janë të mjek policia. A mundesh me mjek? Pse? Po nga e diti se janë të mjek? Të lutem. Mirë, merre këtë. A? Okej, ma merr këtë dhe mi hiq. Të lutem, këtë dhe ma hiq. Të lutem. Okej, merre këtë dhe mi hiq. Të lutem. Shpejt, se është... Po policia. Po është, po është të ardhë të më përndjek. Ku të fshihem, a do më futet? Ku të fshihem? A të futem, se? Ku? Ku? Ku është andej, se nuk e di ku po më thu. A është më futet kjo këtu? Te kjo dera këtu? Nuk hapet dera, nuk hapet dera. Si? Tak, dyshani e kjo apo, në Po cila. ku po më hiq prangat? Jo, Po si pse të nuk mundesh? Si i ken gjitha mjetet këto me mi hiq prangat? Atë atë. Ka të kam e thirr. Po s'mund e tërhek atë. Tani janë janë pak tash. Po s'do t'jep shenja më shumë. Nëse vjet dikush edhe të pyet për mua, se nuk e njoh. Okej. Në rregull. Vetëm i hiq prangat. Kaq ki me bo. Kry, hajt. Po si u kry, nuk më hiq prangat. S'kam vjetë me ti. Ua! Ik. Po pse të e mbyll derën, të lutem, lërë të fshihem paktën këtu. Më lërë të fshihem të paktën se do marrë policia. Në që dikun, ama në fshif dikun, mi hiq këta. Të lutem, të lutem, haj, nalu, nalu i sekond, nalu pak, aman që deri dikun, të lutem. Merë vesh, shqipër. Të lutem i zgjidh këto, të lutem. Po me çape ti zgjidh por po boje. A kamerë fshet, a kamerë fshet, o shoku. A kamerë fshet, a kamerë fshet. Çape zgjidh. Po A Çape zgjidh. Po, a çape zgjidh. Po, A kamerë fshet, më shok, a kamerë fshet, qa ke si bërtet, a kamerë fshet. Ka, qa ke si bërtet, bën, a kamerë fshet. po mu largu për Po, largohem unë. Çapo të me to? Po pra, kamerë fshet me pa reagimin tanë, nuk lova, po më që deri një aty. Dej ku? Deri një aty. A mund është më jeq? Po me çu? A po më që deri një aty? Po lyj me që t'i bërë. Po, hajde më qo. Ku? Ku dush, mi heq prej këtu. A di me mi heq këto? Jo, s'di. A kam qërë zyrë? Hajde më qo dikun, po. Qa tje ma poshtë, ma latë. A mund është me më qu dikun, ase me mi heq i to, t'lutem një më. T'lutem. Më qo dikun, o burr. Si e kalove? Si e? Më fal, a ke koj minut me më qu dikun? Jo, s'kam se... T'lutem mi heq i to, ama. T'lutem mi heq i to. Ama më qo deri dikun, o burr. T'lutem. T'lutem qo deri dikun. Fal, si e kalove? T'lutem, a ke mundësi me një mu me mi heq i to? A po mi fshef dikun, fshef dikun. Ku rrihet, në, ku ka në ilagje këtu? Pas, në gjira, se jeni një stafetë, rëmë. T'lutem ma thuj neve ku më fshifem. A po më qën dikun? T'lutem që dikun. Kam shitore që. Si ja kalove? Par zotin një mot i heq këto. Di me jekë. T'lutem një mot i s'di, heq o burr. T'lutem një mot i s'di, o burr. Si s'di o burr, ama më që dikun o burr. Më shef dikun o burr, më qo më shef dikun. Po me në shef. Më shef dikun o burr. Shefi që të? Po jo ama më që dikun o burr. Mi hiqi fije o burr, aman, provoje. Që? Ku të shkoj, ku të shkoj? Ik, ik nalt, ik nalt. Ik nalt, veç ik nalt. Qa? Par zotin një mot i heq i tonë që diku. Hape krahun, hape, hape pak krahun. Aman një moj fije, një moj fije tike, të lutem. Aman një moj fije tike, të lutem, aman. Aman që deri një aty. What? Si e? A je mirë, qo Mirë. Apo më një mot i heq unë? Ku i kanë gjitur? Apo më një mot i heq unë? Që, co, kush ti kanë gjitur? Qa është Te ajo? polici. Jo, jo, Që, s'ka mundësi që, tjetër. që, rrështë. Jo, qa policia, bur, të E, lutem. rrështë të, Të lutem, o, bur, aman, o, bur, Ej, se ma po bani ti, mu këtë po. Kush ti kanë gjitur? Po me ti Kush i kanë gjithë, a kja me një mu? Një zgjidh, bro. Aman, S'kam qetë. Ore të mush me florin në Hajde, shra. T'lutem në shra. T'lutem në shra. Hajde shumë. Jo e para kamës nuk dalë. E, rregulla, rrështë. T'lutem, aman, aman, Fshet. aman, Kush ti ka vendos? mas, t'lutem. Është kamerë e A fshet. ka dhe me fshet. Ándale.